Jemi në hapësirën e intervistës, dua t'i uroj mirëse ardhjen, zotit Armand Plaka, një njohës shumë i mirë i çështjeve ndërkombëtare analist. Mirëse erdhët. Faleminderit. Do të flasim për zgjedhjet në Gjermani, të përqendruara kryesisht sot në shtetin e Bavarisë, zgjedhjet për parlamentin e ri rajonal. Ka pasur një humbje, duhet thënë, të thellë me 35.5% sipas sondazheve exit poll-eve CSU-ja, që është edhe aleate e partisë Merkelit. Përse ky rezultat kaq i dobët, zoti Plaka? Ishte i pritshëm? Para se ta nis me përgjigjen ndaj pyetjes tuaj, duhet bëj një korrigjim të shkurtër pra në lidhje me rezultatin që thatë ju. Sepse sipas atyre që po lexoj së fundi, se kam detuar të jemi updateuar gjithkohon, rezultati megjithse humbje është përmirësuar nga exit poll-et e fundit, rezulton 37.5%. Pa kemi një rritje të vogël sipas të fundit fare. Megjithëse kjo sigurisht nuk e përmirëson as pak atë që mund quhet si dështim apo pikjat zgjellore e CSU-s, një parti tradicionale e cila është mësuar me rezultate të larta, dhe është kthyer thuajse në një simbol të Bavarisë, sepse është mësuar të ketë gjithmonë pushtetin absolut ose maksimumi ta ndajë me ndonjë partner siç është EFD-ja për liberalët, gjë e cila e ka ndodhur, por sigurisht ku timonin gjithmonë e kanë pasur Kristian Socialet pra. Që të kalojmë tek pyetja ose përgjigjja ndaj pyetjes suaj, ishte i parashikuar ky rezultat, mund të ketë ndoshta shumë analiza, shumë pse dhe përgjigjen ndaj këtyre pseve, po më kryesorja është çarja që vetë partia ka psuar në gjirin e vetë, midis dy liderve kryesor, pra kreu i partisë, zoti Horst Seehofer, i cili ka, le të themi, dy poste, është lider i partisë, dhe nga ana tjetër është ministër federal i punëve të brendshme pra në Berlin, sikurse dhe çarja që ka i vetë në koalicion me kancelaren Merkel, për ato që tashmë njihen pra si probleme adekuate, si që është kriza e refugjatëve, apo menaxhimi ndoshta edhe i disa çështjeve tjera, cilat janë dytësore në krahasim me krizën e refugjatëve. Këto mendoni ju që janë faktorët që kanë ndikuar kryesisht në këtë rënje? Mendoni se ka faktorë të tjerë të jashtëm? Jo, faktorë të jashtëm mund të jenë pikërisht po ato faktorë që lidhen ndoshta me një val populizmi që ka përshkuar mbar Europën tashmë, ju pra, fare mirë shqiptarët mund të gjenë referenca në Itali, në Francë, në Hungari prej vitesh, pra, ndërkohë që në Gjermani simbol i rritjes së këtij populizmi, apo frymës anti-emigratore, etj., etj., shumë kritike ndaj mënyrës si po qeverisë koalicioni aktual, ndaj dy partive tradicionale, SPD dhe CDU-CSU, pra, është grupimi AFD, pra, alternativa për Gjermanin, i cili, si pas exit poll-eve të fundit, ka arritur të kaloj dhe pragun prej 5%, dhe është futur tashmë, pra do futet tashmë në legislaturën e re, edhe në parlamentin rajonal në landin e Bavarisë. To janë rezultatet paraprake të sondazheve. Kur do të dalin rezultatet përfundimtare? Po pritet të dalin shumë shpejt, po ju e dini siç funksionon në mbar perëndimin, domethënë do kemi nga nesër rezultate të sakta dhe këtë po lidh tani edhe me deklaratat e fundit të liderit të CSU-s nga Berlini, por edhe kryeministrit Markus Söder, të cilët të pyetur se si do operohet më tej për të krijuar kabinetin qeveritar, ato kanë thënë do presim rezultatet përfundimtare e më pas të shohim. Dhe sa paqëndrueshmërisht shkakton ky rezultat brenda koalicionit të Merkelit? Sikurse edhe pritej, pra vërtet to janë zgjedhje rajonale, por padyshim edhe në mënyrë të pazgjedhshme prekin edhe performancën, le të themi, apo të ardhmen e koalicionit në Berlin, pra në qendër, për shkak të strukturës federale është pak e komplikuar, pra kjo punë gjithsesi kuptohet që qendra është në Berlin dhe secili nga landet mban zgjedhjet e veta, të cilat në fakt edhe nuk përkojnë me kozgjatjen e një mandati në rang federal. Për shembull, Bavaria e ka që bën zgjedhjet e landit çdo 5 vjet. Pra, ai kryeministri që është aty ka mandatin 5 vjeçar, ndërkohë që zonja Merkel e ka mandatin 4 vjeçar, por në rang federal. Sigurisht që Merkel për te i lodhjes në thojza politike që ka psuar, sepse është tashmë në mandat në konsumimin e mandatit 4 të saj, me shumë probleme, duhet thënë se që nga fillimi i krizës refugjatëve, emigrantëve në vitin 2015 e tashmë nuk kanë të ndalur, pra kritikat, problemet, sfidat janë shtuar zënka, le të themi kështu, me partnerin
e saj kryesor në qeverisje, pra partin si motor CSU, ka qenë gjithmonë në krye të vëmendjes, pra me përkatësishme liderin e saj, zotin Seehofer. Normal që zonja Merkel tashmë nga shumë analiza po pritet të përcaktoj pasarsin e saj, gjë e cila duhet të ndodhë në një mënyrë, le të themi, të paqtë. Pritet që në kongresin CDU-s në fund të këtij viti, pra në dhjetor, shumë gjëra të bëhen të qarta, janë aty 2-3 alternativa të tjera, sigurisht profile komplet të kundërta ose të ndryshme nga zonja Merkel, por sipas analistëve gjerman, mendohet që për të menduar vërtet për pasardhësin, Merkel do mendoj nga mesi i mandatit, pra mund t'ia hedhë, le të themi, në thojza, edhe këtë vit dhe të shohim se ç'do të bëhet. Nga Seehofer prisni ndonjë lëvizje të mundshme? Duke qënë se ka qënë gjithmonë kritik ndaj Merkelit, ju sa po e... Sa që ka qenë ai kritik ndaj Merkelit, po aq kanë qenë mediat kritik ndaj ti, ndoshta dhe vetë zonja Merkel, megjithëse ajo ka preferuar pozicionin e përhershëm, një pozicion paksa shumë diplomatik, pak të tërhequr, i ka dhënë sinjale që ne mund të vazhdojmë të bashkëpunojmë, pavarësisht ato janë shumë larg njëri tjetrit në qëndrimet që mbajnë për zgjidhjen e çështjes emigratore. Zoti Seehofer me ato që po lexoj, pra po shoh se ose edhe me ato që dim më parë, sigurisht duke ndjekur vizën si ka preferuar të mos marrë përsipër barrën e kësaj humbje, duke menduar se kryesor në këtë humbje është vetë kryeminist bavarez zoti Söder, po ashtu në anën e kundër kryeminist bavarez ka akuzuar, megjithëse kohët e fundit i ka ulur tonet, ka akuzuar vetë liderin e partisë zotin Seehofer se shkak pikërisht për këtë rënje historike të rezultatit zgjedhor të partisë simbol në Bavari, është bër pikërisht zënka mes tij dhe kancelares Merkel, gjë që i ka bër zgjedhësit të stepen apo të mendojmë për alternativat tjera. Po, përsa i përket rolit të Gjermanis në arenën ndërkombëtare, si shnini, ka ndryshuar? Ka evoluar më tej? Duke parë nga një perspektivë se ne jemi shqiptarë dhe duhet mendojmë më shumë pra për atë që quhet antarësimi ose perspektivat tona të antarësimit në BE, perspektiva europiane, po. Apo të rajonit tonë, duhet thënë se në fakt koalicioni aktuale edhe ato pasardhës pra kanë qenë mbështetës, sigurisht me kritika dhe me këshillat e tyre, por një problem do të ishte rritja e potencës politike apo zgjedhore e alternativës për Gjermaninë, sepse nëse jeni dijeni para pak ditësh në një konferencë për shtyp në Berlin, le të themi stafi teknik pra ose përfaqësuesit dhe zëdhënësit e AFD-s që merren me çështjet e integrimit europian, ishin u shprehen tërësisht kundër, duke dhënë sigurisht argumentet e tyre ndaj një antarësimi jo thjesht të shpejtë, por ndoshta edhe u shprehen pengues ndaj një antarësimi të Ballkanit Perëndimor në BE, e posaçërisht shumë kritik me Shqipërinë. E lidhin këtë me kriteret e vendosura? Ata e lidhin nga një anë, thonë që këto vende janë simbol për korrupsionin e tjera tjera, nga ana tjetër thonë që dera duhet mbyllur një herë mirë për to, le të krijohet si alternativë një lloj unioni siç është Beneluxi, ja ofrojnë Ballkanit Perëndimor, sigurisht me lëvizje të lira, me të gjithë këto facilitetet e tjera. Po. Për të sigurisht që ky union apo kjo pjesë e rajonit do të kishte pastaj ndoshta favore në trajtim nga Brukseli, por nuk do t'i hapej kur realisht porta për të hyrë si antar me të drejta plota në BE. Ky është qëndrimi i të vetmes parti, le të themi, në skenën aktuale politike madhore gjermane, i cili është hapur kundra antarësimit të vendet Ballkanit Perëndimor nesër në BE. Ka ndryshuar ky qëndrim nga i më pashmi, kur thjesht zonja Merkel në takimin me kryeministrin Rama ka theksuar se duhet plotësoni kushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian. Që të mos keq kuptohemi, po flisja për qëndrimin e AFD-s, jo qëndrimin zyrtar të Gjermanisë. Pra është vetëm AFD-ja që përfaqëson këtë qëndrim kaq radikal. Ndërkohë që qeveria federale në rrugëllëqin e zonjës Merkel vazhdimisht, pra të katra komandate, dy partit kryesore, pra le të themi koalicioni ka qenë kundër zgjerimit. Ato janë histori që ne paka shumë tashmë i dim, ka pas pro dhe kundër, kurse AFD-ja është një rast tjetër, se është rast ekstrem dhe thotë
të mbyllet dera një herë mirë të krijojnë ca alternativa të tjera. Po, për sa i përket marrëdhënies që zonja Merkel ka me presidentin e Shteteve të Bashkuara, zotin Donald Trump, divergjencat mes tyre? Është sigurisht një, le të themi, fakt i njohur, divergjencat që në duke ato i kanë pasur edhe para se të vinte zotit Trump në pushtet, por qëndrimet e zonjës Merkel kanë qenë të qarta, le të themi shumë të zgjuara, diplomatike. Gjermania sigurisht e vlerëson zgjedhjen që kanë bërë zgjedhësit amerikan. Pra, ka qenë kritike, sidomos për politikat, dihet kjo, tashmë pra për politikat, le të themi të ashpra, apo qëndrimet e ashpra, konkrete të presidentit amerikan, ka shi të ardhmes, ose marrëveshjeve tregtare me BE-n, por edhe çështje të tjera të rëndësishme të cilat duken si qëndrime të skajshme mes dy vendeve, megjithëse zonja Merkel dukshëm është përpjekur pra ta zbuz këtë divergjencë. Dhe për të ndalur ndoshta edhe tek një tjetër çështje, ju sinjosi mirë gjithë problematikave të rajonit, për të folur pak edhe për çështjen e referendumit, duke qenë se tashmë marrëveshja pritet të kalojë në parlament, mendoni se do të arritë i marr votat? Me që po shihet me lëvizjet e fundit të opozitës maqedonase, më duket shumë vështirë, për ndoshta shpresojnë dhe ndonjë hap të minutës fundit, thirrje, le të themi, overground dhe underground, pra ato që shihen sipërfaqe, po edhe ato që s'mund të shohim sipërfaqe, nga lider madhor euroatlantik, të cilët ndoshta mund të bëjnë, mund të sjellin ndonjë efekt. Se për më tepër, e gjitha kjo, pra, si strategji u pa që të lueshin gurët e fundit në parlament, pra ishte menduar, ose le temi ishte paramenduar, që edhe nëse referendumi do të dështonte, ashtu si kur se ndodhi, të lije një gjysëm dere e hapur për lojën, apo lojrat që mund të zhvillohen në parlament. Pra vetëm kjo underground mund të abindi për ndryshe, kjo ndërhyrje mund të abindi opozitën? Nuk sho shpresë dhe le të shohim pastaj, kurioze jam dhe të shohim hapat në vijim. Çfarë do sillte kjo marrëveshje nëse do të votojë në parlament për shqiptarët? Po sigurisht se shqiptarët do të ishin përfituesit kryesor, ata jo vetëm që mbështetën masivisht të referendum dhe e shënuan emrin pra ka lëvizjeve më përparimtare veri atlantike. Dhe tashmë kanë gjithë drejtën e tyre pra të kërkojnë nga Brukseli zyrtar, pa partnerët euroatlantik, po qoftë edhe pala maqedonase, për mbushjen e objektivat të tyre madhore, cilat kanë, le të themi, vite që i kërkojnë të paktën, le të themi, zyrtarisht që nga 2001-shi, nga marrëveshja e Ohrit e tej, e sot pra, ato kanë qenë vazhdimisht të pakënaqur me mënyrën se si është vepruar, apo se si nuk janë përmbushur objektivat e tyre madhore. Po për vetë Maqedonin, integrimin në NATO dhe në bashkimin Europian, çfarë do të cilte? Sigurisht, pastaj këtu, pra, përfitimi është i dyanshëm, pra edhe për Maqedonasit dhe për Shqiptarët, është një përfitim vërtet madhor dhe imediat, është premtimi për një antarësim të shpejt, dhe pa ekuivoke në aliancën më të madhe politikë ushtarake në botë, pra, NATO, dhe nga ana tjetër, lehtësim të hapave integruese në BE, nga e cila sigurisht do të përfitonin jo vetëm shqiptarët, po pikë së pari vetë Maqedonasit. Po, deklaratat e zonjës Mogherini me thirrje adresuar ligjvënësve Maqedonas për ta votuar marrëveshjen, si keni parë? I kam parë si një përpjekje e fundit, shumë serioze, e liderve të Brukselit, të cilë nuk kanë reshtur në thirrjet e tyre, edhe para referendumit, edhe pas referendumit, pra nuk ndodhi ashtu si që mendoje që nëse dështon në referendumi, direkt do të kemi një dorëzim të Brukselit, apo mesaje që lidhen me një të ardhme të zbet. Brukseli vazhdimisht e ka theksuar perspektivën europianit të Maqedonisë, pra le të themi gjithmonë ja ka dhënë dorën, edhe kjo zgjatje dore sfundmi e zonjës Mogherini, pra është pikërisht konfirmim i këtyre politikave, apo dëshirës shumë mirë Brukselit për të ndihmuar Maqedoninë deri në minutën e fundit. Dhe është kaq i hapur Bashkimi Evropian edhe për vendet e tjera të rajonit? Nuk kam dyshim për këtë, vetëm se
mënyra se si operohet ka sjell sigurisht edhe momente pezmatimi, hatërmbetje etj. Po duhet thënë se për shembull ka një lloj metri tjetër me mënyrën se si trajtohet Serbia, Maqedonia, më pas pastaj Shqipëria. Ka gjërat cilat shpeshherë na kanë bërë mendojmë që pse duhet operojmë pra me dy standarde. Faleminderit zoti Plaka për këtë intervistë.